negociacioni do të harrohet shumë shpejt edhe do të dëshmohet sa e pabazuar ka qenë gjithë kjo propagandë, gjithë kjo friksim, sepse unë mendoj që do të ndodhë një sikur me decentralizimin. Pra, edhe para decentralizimit ka pas protesta të grupeve të ndryshme, ka pas një lloj demonizimi të këtij projekti, por tani shihet që pra nuk ka qenë ashtu si që është propaganduar. Njëjtë do të ndodhë edhe me asociacionin. Pra, asociacioni në momentin që do të realizohet, në momentin që do të jetë përbrenda sistemi qytetror të Kosovës, në momentin kur nuk do të dëshmohet si dëmtues i substancës shtetnore të Kosovës, i strukturës shtetnore të Kosovës, atëherë ai nuk do të jetë më as temë, sepse do ta ketë pra rrjedhën e vet të funksionit, edhe nëse edhe kur të dëshmohet që ai asociacion do të mvarret krejtësisht edhe nga qeveria, edhe nga sistemi, pra edhe do të jetë edhe do të nënshtrohet ligjeve të Kosovës, pra nëse dikush bën korrupsion ai do të ndiqet në mënyrë penale kështu me radhë, pra nëse do të dëshmohet si një element i zakonshëm i shtetit të Kosovës, atëherë do të bjen edhe interesimi për të dhe nuk do të ketë peshën që e ka aktualisht.